أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من مولود إلا يولد على الفطرة فأبواه يهودانه وينصرانه أو يمجسانه إلى آخر الحديث Falemdorojmë Allahun që për sëri në bani nasib të ambrim këtë ditë të madhe të gjumas, se brenda kësa jave besum i përcolëm disa gjenaze, dhe askush nga garanton të se ndoshta dikush prej nesh do të ishte aty, ama që Allahun a fali jetë edhe këtë gjuma e mbritëm, ishallah me mëkatet e falura ta kalim. Hadithin që e lezova është edhe në Bukhari edhe në Muslim është shumë i sakt, po ma tutje ishallah do t'ja japë kuptimin. Kish marë malit dalë këto të flaspin Ramazan, s'kemi fol hiq, a gjuma ja u bo bëjgji që s'kam bajt dërës për gjuma. Edhe për sfundi folëm pak për aktualitetet në dynja, po e shofë se nuk kanë fund ato problemet e dynjas, pra ndaj bona prap një rikëfer si rash, u këtheva këtu të problemet tona këtu. Se gje prap ndoshta zdia e pata ma, në Palestinë një autobus që kështu civil njerës, musliman, shkojnë në shpi ose shkojnë në punë, gra, pleq, fmi, i ndalë ushtria Izraelit dhe rafal, rafal e shpras një sharxher, e shpras të autobusi me civile. Çdo ditë bëhen këto probleme, tash në me folë për ato nuk do sosit kjo dërës. Anën qeter, e dini, Arabia me çdo kush mundohet ta shes Palestinën. Thanë atë janë problemet mdhaj që neve në te i kalonë, unë prap dëkthem në esencën e problemit, unë palcën tonë. Problemi me fmitë. Dhe mundësisht të dëgjojmë me, zaten qashtu dëgjojmë ishallama, të dëgjojmë me zemrat pastra, pa para gjukime, pa thënë, abe hoxhot e kolaj, folisht se ala si e print, të gjithë bëjmë se si on print, a më mbajmë dërë, se di, gjdo sahab nuk ka qenë print, Hazreti Aisha radiallahu anha haska pas fëmi. Sja ka falë Allah. E tash pejgamberi thot gjysmën e dinit merë një për Hazreti Aishës. Kurani për shemull gjysma e Kuranit fletë për sjellin e pejgamberve dhe pejgamberit a.s. Kush mund të pretendoj se është në sjellin e pejgamberve? Ama me gjithat, tregojmë dërës, apo? Tregojmë për sabrin, që është gjysma e imanit. Kush mund të pretendoj se është sabërlisa një pejgamberve? Del pi dinit, del pi imanit e njëri. Pande kjo qasje është e gabuar. Hoxha duhet t'i bëjë kitë ato që i folën, kjo qasje është e gabuar. Ti atër presisht një pejgamber dalet të t'fole. Ajo është e pamundur. Doshta hoxha është me ma te për mëkate se gjithë gjematja, ma qka të bëjmë caktimi Allahut. Allahut na pruneve këtu, neve na mundësoj t'a kalzëm këtë ders. Dhe asë njerë unë derset nuk i kalzëj une, jo me i mërë ju gjemati ju zbëjnë. Jo, gjdo erë shembu që i kam dhanë, i kam dhanë pe gabimve të mija njetë. Tash hadithin t'i japim një kuptim. Thot pejgamberi alayhisalatu wassalam, kullu mauludin, mamin mauludin, çdo fëmi illa yuladu ala al-fitra, lind sipas fitratit. Lind sipas krijimit të pastër të Allahut. E çdo krijim i pastër, çdo fitrat e ka atë isti'dad, i thonë arabisht, atë potencial për të jetuar islamin si duhet. Fe ebewahu, prindët, nana dhe baba, qka di bëjnë fëmis? Ju hewidanihi, o dhe bëjnë jahudi, ve ju nasiranihi, o dhe bëjnë krishter, e ju me gjisanihi, o dhe bëjnë mëshrik, zotin arut. Kema tun të gjull behime, behimet e një loj si kafsha, kur e lind një kafsh. Lopa, kur e lind vichin, gjema e lind tas tamam. Hiç pa nuk sanë nëk. Hel të hisun e fi ha gjeda. Mere vichin, shife, sa ka pjellë lopa, sa ka lind. A mund të shojë se dë një vesh i mungon, ose dore i mungon, ose ka veshin e prem këshu. Ju që jeni marë ndoshta me lopi, i prej kanë veshët e lopi që dalojnë lopa e kujto. Kur lind, ama pastër lind, ma pa njeri ju, ndërhyn,
dhe ja prish veshët, ja bën për kërkund. E qashtu pejgamberi alayhiselam e bën këtë analogji edhe fëmia lind për potencialin e pastër për të jetu islamin, ashtu si don Allahu, si don pejgamberi, ama prindët ose e bëjnë zotin e rujt jahudi, ose e bëjnë krishter, ose e bëjnë mushrik. E ne tash elhamdullah jemi musliman dhe fëmijët i bëjnë musliman. Ama çfarë muslimani i bëjnë? Si thoshte një hoxha jonë Stambol, thoshte, ne nuk i frikemi me armiqve të islamit, ne i frikemi muslimanit që se ka kuptu ende islamin, dhe i pastaj në gjerë generata që se kuptojnë islamin, ato dhe në gjerë generata që se kuptojnë islamin, dhe këshu prishet islamin. Ne ndoshta nuk i bëjmë direkt krishter ose jahudi, ama që prindët tonë, qka i bëjmë fëmijëve, nja 2-3 shembuj, që 90% e shembujve dhe unë e kam përjetu, prandaj askush më preket. I pari që duhet prekem jam unë dhe prindët e mi. Si për shembull, afrohet viti i ri, që e dim se është krishtlindje, është fe, e, ajo feste e krishterve, ne me fëmijët ton bashkë festojmë. I stolisim shtëpia tona, në shkollë, i falenderojmë edhe ato nabinat popin, shën, si e kujnët, Santa Clausin, e bin edhe atë, tamam, bëhet si me qenë ne krishter. Në thënë, nuk dalohet hiç goce delçevi për shkollës Migjeni, për shkollës Liria. Shif, ne veti bëjmë këshu. Askush nuk në është një zortin të bëjmë ashtu. Për shembul, unë si fëmijë e mbaj mend kishte një bindje që është shumë e rrezikshme dhe bien desh me teuhidin, me islamin. Në ashtë ishin në ujë, zdi që farë date, shën gjeshën duke t'i thushin. Dhe do lule kështu në lishëshin pika kryja, pse shëndet dhe kesh, ha, shave, kella, shafi, është Allahu. Shëndet në e vetëm Allahu. Ama shif, muslimani, na ne em që falë 5 vakët namaz, këtë ma ka ba për shemë. Se ka dit, pejgamberi se më thot, vetë prindët dhe e bajnë ashtu. Shën Valentinit ashtu o modë. Andej në anën qeter, u hapën do shkolla të reja pak ma Amerikane, e pas kanë plan program, ta festojnë atë thujeve, abeç, pumpkinin, Halloween, bravo, Halloweenin. Halloweenin e festojnë me plan program, që është fest e mushrikve, pagane. Më thonë, ne vetë i bëjmë ashtu, ishtë nuk nërtë, sërbit në bëjmë e zortë. Ne vetë. Edhe japim pare në ato shkolla me të madhe, edhe zotin në rujtë, nëse ai është fëmijë, ndoshta nuk i quhet atij, ama i me u rrit me atë bindja i vetë se ma nuk është musliman, o xhemat. Nëse mendon se është fest që duhet kremtohet ajo, ai vetëm ka dalë. Ju me Gjisani, u bo ashtu. E në libra të historisë mos hymë. Ama, thash edhe në filim, mos prekemi, mos i dhnoni me hoxën, se si thot Mulla Jakub Hasipi, thot njeri i fundit që duhet i dhnohet njeri është me hoxën, se hoxat a do të mirën. A sidomos një hoxë që edhe ditën e bajramit e thash, së ngjeni si unë hoxë, pse? Ma të prishët se unë së ngjeni se që këto shemuj që i dhash prej brenda, prej aty në dola. Tamam, bire, bire va kalzoj këto shemuj. Dhe këshu janë o gjemat. Ne duhet t'i dhnojmë me dikë qeter, jo me hoxën. Hoxha në thirën rrugën e Allah, në rrugën e pejgamberit a.s. Tash fëmija, tham, dhe dhe vazhdojmë edhe pak me fëmijën. Haku i fëmijës. Tash, hoxhallarët, edhe unë ndoshta vetëm haku i nanës, haku i babës kemi kallëzu derse, ama hisë jemi orientu këndej ka haku i fëmis, pak të adim, e, fëmis që ka i takon. Dhe nga të regon pejgamberi alej salatu e selam, min haqqil walet, alel walit, thelathet u eshtja. Haku i fëmis është tre gjera. Sanë, prindje ka obligim që këto tre gjera t'ja siguroj fëmis. Ka fshatën e bukës? Jo be shaka, bo jatë Allah i t'ja siguroj, rirat, risku. Shpin, jo edhe atë se kjo obligim. E njohësine ismehu, i dhe ulidet. Tja zgjeth një emër të bukur. Haku i pari fëmis. Bismillah, mo nise 1-0 të me hup njetë. A i mos ja prej këtu shemuj se prej kemi ofendojme, dhe ja prej në Turqi që ndeta 5 vjetë. Dy emra dhe i përmendi që i kam hasa që në Turqi që janë direkt në kundërshtim me islamin. Vajzës vete ja ka vu emrin zdiktu, ishalla nuk ka, mos më ofendojt askush. Turqia kam gju. Sanem ja ka vëndu vajzës emrin. Qka do të thosë Sanem? Put! Ja nuk duronin në mikrofoni. Put! Put! Idhull! Shirt, do më thanë kujti i bajt. Ibrahimi Alesnam që ato që i coptoj. Put! Sanem ja ka vëndu vajzës emrin. Ja budu në Lesnam, në Kuran kalon. I bëjnë
Azurimi i adhurojnë ato putat. Edhe e dyta, Irem. Inshallah këtu s'ka, mos më ofendohet askush. Irem do të thotë një popull që e ka mallku Allahu. Iram e dhatil imad. Përmendet surën Fejr. E kështu me radhë mund t'i krahasoni edhe emra tjera që s'kan bëjnë me Islamin. Do me thanë duhet emër të bukur. Dy, wa yuallimu al-kitabe, t'ja mësoj kitabin. Ç'është kitabi jon? Kurani. Ama jo vetëm leximin, t'ja mësoj Kurani si koncept, si udhërrëfyes në jetë. Idha aqala tabi kur dhe hyen pubertet. Wa yuzawwijahu idha adraka, dhe kur dhe vije vakti ta martoje. Do thonë t'ja gjeje një vajzë të mirë dhe ta martoje ose kundërta, një djalë të mirë, një dhëndër të mirë t'ja gjeje. Dhe të regohet, kohën e Omerit radiallahu ta'ala anhu, shif nga shembujt më të bukur japim shembë, pejgamberi dhe Omeri radiallahu, ajta shojmë që ka thotaj. En në rëgjullën gja i lehi bibni, herth një bur me gjallin e vetë të Omeri radiallahu ta'ala anhu dhe i tha, Omeri atër kryetar shteti, inne ibni hadha i uqquni, ky fëmi më maltreton, nuk më gjon, ma prishën qefin. Omeri radiallahu anhu e merë athmin me të mirë, thot, as i frikesh Allahu, se është shumë gjuna, t'ja prishish, t'ja thesh qifin, t'ja thesh urdhrat prindit. Sepse, dhe fillon një radhitën hakun e prind, hakun e prindve, fëmija, i zgjuar, fëmi që e kam brita zreti Omerin, nuk o fëmi si ne, i thjesht. Ja e mirë al-mumin, thot, mirë me nën tamam, haki i babës, haki i nanës e kuptun, pas ka hak fëmija, thot. Shif, e ka atë drejt atë liri, për shumull, t'ja kthej fjallin dhe zreti Omerit. Dhe Omeri radiallahu si ka qenë njëri i drejtë, thot, po, hak e këti si fëmi, për shembul, baba jot, të ta zgjedh një emër të bukur. Gjali thet, ja emir al-muminin, vallaj s'ma ka zgjedh emrin hiq të mirë, si e kemrin, gjull, gjull, arabisht i vjen, pare, pare. Emër para i vjet gjallit, një. E dyta, thot, hak e këti të mësoj prindit ty qitapin, Kuranin. Gjali i këthe thot, vallahi ja emir al-mu'minin, asë një ajet kuranor s'ma kam su baba. Stakfurullah. Dhe këtu e ndërpret bisedën Hazreti Omeri dhe këthejt ka baba. Ai që e rthi pari u anku, ai që në kalama fejtor. Dhe këthejt, shif Hazreti Omeri që e kemi në shembul. Kurani thot, mirë një shembul ja ta, tamam. Shif ai si stilet me një print që s'ja kam su asë një ajet kuranor fëmiz vetë. Para gjalit vetë thot, hik shporu më të të qofë. E bo një rezil babën. Në më thënë, Hazreti Omeri këshu i vlerësoj ka njerëzit që nuk ja kam su as pak Kuranin fëmiz vetë. Ama si që thash, jo vetëm lezimin se ne mualimët e kryma të punë, për ndryshe s'kemi pse të marim rokë. Ama mësoja Kuranin si udhërëfyës në jetë, thamë, si imam, ta ketë atë lider. Ebu Lejthe Semerkandi të regon një djetarë që ka jetu para 11 shekove, 1100 vjetë ma parë. Thot, baba jem më të regon, edhe ai djetar, ka qenë nga djetarët e Semerkandit, thot, erdh një bur dhe u ankun nga gjali, thot, keni kujdes, tash mos më keq kuptoni, ama, erdh një bur, thot, u ankun nga gjali, se gjali vetë e refka, zotin arrujt, ja rabbi, zotin arrujt, ej, ta dini, kjo më fundrin, gjali t'ja ngre dorën babës, tamam, kjo nuk arsyetohet hiq, u e u gjeuni dhe më maltreton, si e maltretoj, ka Allahu e din. E të është habitet ki, djetari, thot, subhanë Allah, el ibnu jetë ribu e ba, gjali e ref babën e vetë, së ne pranon. A i thot, po, më ref edhe atë më maltreton, më len unët, nuk më je bukë, subhanë Allah, si mund të shkaq i ashë për tjetë njëriu. Nese, e të është ky djetar, shkon njerë të esencat e palca e problemit, shif, islami nuk gjukon me njerë për atë gabim që avoq aty. Dhe gërmojsh pak të shofim, ku është ai problem, prej ku buron? Dhe e pyet babën, hel alim të ul edhe vë vel ilme, aja ke mësu terbijen e islamit dhe diturin e islamit, prindi thot, la, jo, aja ke mësu Kuranin, thot, jo, po qka i ke mësu, thot e ka mësu si të punojnë në fush, vetëm atja ka mësu. Ta ma, atër thot e zgjodha problemi. Qka është hoxha efendi? Thot, gjali jot, kur niset për në fush, i hipën gomarit, në base ka atë qenin që e ka marë për të i rujt dhend, niset, edhe kur qef të në fush, ty qef si muzat dhe fillon të trefet. Sam prindi që si jam son Kuranin fëmis, terbijen e islamit fëmis, qitapin fëmis,
Baba Ebu Lejthe Semerkandit thot, ai të shef, ty si muzat. A kuptum? Nese, ne kemi kalu në sisteme shumë dështira, ama të pak të në të motivojnë fëmit të ibim që këtu në gjami me hoq, të mësojnë qatë kitab, të mësojnë atë terbije të islamit. A ju kujtojt një dit në derë se përmenda një hadith të pejgamberit a.s. ku thoshte, muru e ula dhe kumbi salah, vë humse bë osinin, urdhroni fëmit me namaz kër i bëjnë 7 vjetë, dhe kër i bëjnë 10 vjetë nëse ndenë nuk falin, ka pak ka një shuplak, thamë. Dhe dëgjësha një djetar të famshëm bashkë kohor, thët kjo nuk duhet kuptohet bashkë ashtu unë si va kalzova të gjumën e kaluar. Thët duhet të bëjmë një analogji, një krasim, bëjmë gjimnastik të trurit. Si? Thët krasoj e fmina asaj kohë me fmina e kësaj kohë. Thët atëherë, fmija argëtime ka pas vetëm nanën, babën, një dy shok në lagje dhe një 3-4 guralesa pisha që kanë lujtë. Sot e ka tabletin, e ka iPhone-in, e ka laptopin me grafik më të fortë. Tamam. Atëherë, fëmija ka pasë që do njeri a thiret, Allahu Ekber ezani, frrrr, me njerë në gjami kanë shku edhe dyqanit i kanë byllë. Sot fëmija shë vetëm pleq pensioner në gjami dhe disa tri që populli që unave ki budal, ki adin, ka mardë një ograk që shku në gjami. Atëherë, kush nuk ka shku në gjami e kanë konsideru munafik, sot e konsiderojnë frajera që abe të i ri hala knashu njëherë. Shif, tash konceptet kanë ndryshu shumë. Më thanë, jo 3 vjetë të bëjsh sabër, 5-7 dhe 10, ne 5-7 dhe 10 duhet të bëjmë sabër në duket të fmit. E zani në atë kohë Hazreti Bilali a thoshtë Allahu Ekber, ndaleshte jeta në Medine. Sot, qëfare e zani, be, që aty disko e madhe, këtu dars me madhe, aty mitingu vazhdon, hiç respekt e zanit, më thonë, fëmija këtu i shef dhe i registron. E shef babën e vetë, përshëm, miting ka shku këtu, ja ka këthy shpinën, gjamis e zani thirë, fëmija e bon një analistë, tash, a mitingu më i rëndësishma, thirja Allahut, të mamë, babem që mo, këtu mitingu që nga, dhe atë e registron, dhe ashtu rritet fëmija. Që ashtu e shofim edhe rezultatin. Në atë kohë fëmijët për shkak të mezi e kanë prit Ramazanin kënaqen, sot për Ramazan e dhatë për natën e kadrit organizohet semimatura. Shif, fëmija e kohës sahabëve dhe fëmija i sodit. Fëmija ma para ka pa mbi 5.000 herë, 6.000 herë njerës të falë namaz. Sot nuk shef asë një njeri të falë namaz. Shkojnë misa firlëk, ai që dhe fale namaz, ai duhet në të shefet, a marishve shkojë në dhomën qëtëra, kini dhe një vend për të fale namaz, parë me ndo ku ka ardhë vakti. Fëmija këto kreti registron. Më thënë, namazi qenë ka diçka që duhet bëjt në të sheftas, si me bëjt dhe një gabim, dhe një faj, a cigaret që pijen para kitve, ajo shumë e natyrshme, namazi në bare është, duhet të hiqesh me një dhomë qëtër, ose talash edhe në kaza, se të vajnë bare para misafirve të falish. Gjamiat në vaktin e pejgamberit, fmive të pejgamberit, amin atë kohë, kanë qenë Luna Park, janë argëtu, kanë lutë në borin e gjamis. Sot gjamiat, zotin arruj, së në afruojmë fmit, ama elhamdulla eski gjamia, është u bo shembul në këtë aspekt, të gjdo dit hynë, fër, në bëjmë pak zhurë në fmit, ama elhamdulla asë një reagim s'ka. Ramazan, tanë Ramazanin së në falim rahat të ravit, abi së në falim rahat nefsi, se shpirti knaqet, që aty menje të dritarja, fmit lujshin, tanë natën kanë lujt, me zhurë, me pisklima, ne elhamdulla i falshim të ravit, ndoshta pak në pengun, ama asë një reagim s'kishte. Ta din një eski gjami, o të u këthin gjamin e pejgamberit a.s. me këto sjeli, ishala. Në ngutëshin që këtu më shifshin fmit, gjami të i bishin, hoqa besim, ja bishin edhe më qefeshin. Nuk ish kolaj ashtu të falisht namaz, ama more e kemi, pa qeter, di tolerojnë. Për ndryshe, kur dhe rriten, në shojnë si muzat mafa. Mund të në refin, zotin e rrit. Tre vjetë, thot pejgamberi asem, dhe urdhërësh me butësi, pinë moshën 7 dherin moshën 10 vjeqare. Dhe një hoqë e ka bohe e sa, thot 3 vjetë, si pas kalendarit hijri ka 1 vjetë 354 ditë, herë 3, herë 5 namazë në ditë, sa i bojkan 5310 herë dhe urdhëroje prindi fëmijën e vetë me butësi, për të falë namazë, e mapa nëse nuk mbushet me metë, atëherë pak dja krefe veshën, ose ka kofsha pak di bjera, marish veshë. 5310 herë duhet me butësi, ta motivoje për namazë, ama... E së të bënë sabër. Burin e madhë kur së në motivojsh të vijen në gjami, ku ma fëmin të motivojsh. Ama, të adini se qëto metoda, nëse,
Tash e kam fjalën për prindët që janë moshën time dhe ende nuk janë rritë fëmijët. Nëse prej tash e bëjmë një skicë, një plan, si t'i edukojmë dhe si t'va motivojmë fëmijëve namazin, t'va bëjmë të dashur, çato kreç, çato metoda, çato vuajtje, çato sekrete që dikesh, dikesh ibadetën viti, o vlla. Unë t'garantoj si hoç. Ti veç bane çkët se ti e bëj hizmetin më të madh për Islam, ti përgatisish një gjenerat për 20-30 vjet matutje që do e duan Allahun pejgamberin. Ti hiç mos ban me vlut. Ti ket ato pare, ti ket ato nerva që i ke shfrytzoj te fëmia jot. Ti mos ja paguaj hakin hoxhës, halal e kje për mije. Ti veç meru me fëmin tante. Te spi namazi, hiç ma hiç mos fal, ti veç rrimen shpin, fal e sabahin me fëmin, ti e ke bol. Ama ne mundohemi me ato që janë të dorës të 17, duke e lanë këtë primaren këto. Ashtu nuk shko. Ashtu nuk shko. Shpresa a do kemi për korrigjim, tabi se kemi shpresa se Allahu Teala na urdhron, dhe thot, nga mëshira Allahut, shpresat i shkëpusin vetëm ato që nuk i besojnë Allahut, e me që ne i besojmë, ishala shpresa do kemi. Ndoshta shumë nuk kemi. Ama për matutje, një 4-5 dekada matutje, ndoshta ndryshon diçka, si për shembul, që kjo hoxha ju që bon që këtu kalzon ders e qanë ders me ju, hoxha jem para 50 vjetëve, ka qenë që kështu si une me një gjami, a ju bo edhe shkak për udhëzimin të mu bo shkak dhe të bojmë në hoqë, ka qenë muezin gjami. Në gjami, muezini ka bo mualim, lëk i kam su fëmit. Kjo para 50-60 vjetë e bojt më abet. Kur para 50-60 vjetëve gjemat, Turqia ka qenë viran. Turqia ka qenë ma katastrofë se ne sot që jemi. Ma katastrofë se Bangladeshi. Thanë kryeministrin me zgjedhje demokratike që ka ardhë, Adnan Menderesin e varin puqistët, që dëshin edhe këtë të soqmin të avarin, ama zotin nuk lejoj. Nese, para 50-60 vjetëve, bëhet fjalë, hoxha jem që këshu me një gjami, thjesht me një lagjet thjesht modeste të Stambolit, Kasëm Pasha, gjami i Kebir, mëzin lëk, ka bëhet dhe fmit e lagjet si ka mësu. Sa këmën e ati kanë thënë, merë bëhoxha, tajt në betë të ndreqish këtë fmit, a marë si më thujnë disa mëri, më i lazno që atë shumë, edhe i ka lazno ashtu e ka pas traditë. I laznon, vabon qifin fmive, ka sa ka pas, 20-30 min alë poshtë. Një për atyune ka pas me dy emra dhe një mbi emër. Emrin e ka pas Recep, qitërin e ka pas Tayyip, mbi emrin e ka pas Erdogan. Para 56 vjetëve bëhet fjalë, 78 vjeçar fëmi kur ka qenë. Hoxha hinin politik, jove kalzoj rast, i vërtet, realitet. Ka ardhë me hoxhën, tak, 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 e kam su Kurani, e kam su terbijen e islamit, ja ka fut në zemër dashurin për Allah dhe pejgamber ati njeri u hoxha, para 56 vjetëve bëhet fjalë, dhe këtë vetaj kryetare kalzon. Sot kur shkojshim, lujshim me hoxhën, aq të lirë që ishim, lujshim pilivan, mundje, ne këtë talebet bëheshim kunder hoxhës, i hypshim bi kokë hoxhës, sa që i shtrishim tokë hoxhën, hoxha nuk dukeshte. Një ditë hynë gruja, shoqja e hoxhës, e shefat zhurë, nuk e shef të abi hoxha e fendia ndër fëmijët, a hupa ty, dhe i qorton fëmijët, dhe thot, kitve du gjeken, di kalzoj hoxhës. E fëmijët hiqen veç kur del hoxha e fendia ndër fëmijët. E këshu kur dhe toleroj shovla, në bas 56 vjetëve, qaj talebja jo të dëbaj që prese muslimanve në barë botë. Dhe mbushe botën me gjamia me minare, dhe vjen nohër që asni musliman prej neve s'kishte guzim, dhe rindërtoj minaren, dhe mbushe Balkanin me gjamia. E ati tash që i pengon se Balkani, toka tona mbushen me gjamia, dhe vjen falen gjuma, a im duket ish niska kisha po gabim ish ka arktu. A e ka hupudhën. Tamam. Ku e ka ditë, hoxha jem se para 50 vjetëve ma sjelljet budë dhe arrije të nxjerrin një lider të muslimanve, që kur fiton ai këtë musliman të gëzohen, kur humb ai këtë armiq të islamit gëzohen, subhanallah. A na thyshin neve çka keni ju me Turqin pse gëzoheni? Ne gëzoheshim sa jo musliman. E tash ju pse gëzoheni se humbi atë se fitoi armiku i islamit. Çka pika e dish, pejgamberi sa më thot, el kufru, milletun wahide. Kufri, mos besim është një popull. Ama qof shqiptar, që shqiptarët gëzohen që ka hub Stambolli. Vallaj shqiptarët ploten e atë gëzohen. Sërbisht në lagjet e Stambollit lishun muzik dhe festun sërbet në Stambol se ka hub Stambolli. Am kuptoni ku o problemi. Ama ne ala miremi, o, jo, taj turqëli, taj shqiptar. Ala nuk e kemi kuptu që ka bojt. Do me thënë, këtë butësi që e ka përdor hoxhem, shifë në bas 50-60 vetëve, Allah u tala jep frytin. Një lojësi,
Pejgamberi Aleyhisselam Ibn Abbasit si Abani, ishte me mëshkë këtë dembarë, ishte me një mbledhje me sahabët. Me sahabët ka diskutu çështje shumë serioze pejgamberi. Aty sahabët më të mëdhej, me njerë në majtë që këtu e ka pas Khalid bin Walidin, komandantin kryesor, në gjatë e ka pas gjallin e adëzvet, 7-8 vjeqar, Abdullah Ibn Abbasit. Dhe i bin pejgamberi Aleyhisselam një tas me qumësht. Është sunnet tash. Pejgamberi Aleyhisselam i pari ka pi, dhe një nga një kanë e gjithë krejtve va ka përcjell, krejtë përfitojnë nga i bereqet. Pse ja ka dhamë prej gojës vete, saj 5 herë në ditë i ka lajt dhamët me misfak, aj nuk ka shti as njerë qep dhe hudër në gojë, aj s'ka pi as njerë cigare, do me thanë kuptohet. Aj që pinë cigare, mos e apë ati qetërit, mu janë gjestet e një smundje. Dhe këshu, tash e merë dhe është tradit ka në gjatë tas gjasa me sheftu komandanti i madhë, këtu një fmi. E tash, hasë e jetë e fmi, hiqëve të ti që t'japë, këti nuk tha. I mur Lea Abdullah Ibn Abbas i tha, a ka mundësi, ty të takon të apish, ama t'ja japish, a gjestan të Khalidit sa ish ma i madhë. Abdullah Ibn Abbas i e banin një hesab me vëshif, sa i lirë, ka atë luks t'ja ktheje urdhrin pejgamberit. Tha, ja Resulullah, tha, nuk e kam derdin të qumsht, ja dëmbese, as dëmbese, se me njësë këndë, oho, deri këtu mund sosit. Valla i thot, nuk e kam derdin të qumsht, po e kam se bas buzve tuja të shenë, du buzët e mija ta prekin atas. Pejgamberi së në busqerë, dhe thot, tamam, na. Shif, mes në gjitha ty në sahabëve serios, i plotsojt dëshira një fmis. E sot fmi tona pranohen dhoma tona kur vinë misafir ose kur bëjnë mabet pleqt, që hiç nuk bëjnë mabet serios në krasim me sahabët. Ha, shif para njerëzve qërë fmi si ka trajtu pejgamberi, sot baba shkon se ka bon shkollë ose në gjami dhe një problem gjali vet para shokve, si do mos para shokjeve të klasës ja fejt në shkollë korit para kitve. Pejgamberi Aleyhisselam ja rujtin derin krenarin Abdullah Ibn Abbasit, pse dojte që kur tritet pas 10 vjetëve, të bëhet në myfesiri Kurani që sot çdo dietar përfiton nga sqarimet e Abdullah Ibn Abbasit. E t'ja kishë thyat krenari, t'ja kishë nënshmu si fmi, një njeri nënshmu më sëmbohet lider i islamit. Sëmbohet as dietar as kurjo. Dhe bëhet me kompleks çdo herë mbyllët në vete. Dhe dhe mësohet bëhet në urdhrin e dikujt dhe dhe bëhet vetëm punëtori i dikujt. والحمد لله رب العالمين الى شرف النبي واله واصحابه ومشايخنا الكافه والحمد لله رب العالمين دو ونا ختمه ان شاء الله دبن پس نمازت سه ازجاتا پاک الفاتحه اللهم صل